Ne kalojmë tek një emision i ri që quhet Miqtë Klos. Kjo është Kloja. Po, Kloja është kjo që po i tundet emri. Përshëndetje. Sot në këtë podcast do të kemi të ftuar një personazh shumë charmant, të cilit i peshon fjala dhe i zëvon fjala. Kush është ky? Politikan, autor librash dhe mbi të gjitha avokat. Mbi të gjitha avokati të vërtetës, i lirisë dhe i dashurisë. Nga Shën Valentini. Po, ai duhet të jetë dashuria avokat, sepse jo më kot të pyet. Pyet kot Kloja. Po bra. Çfarë dashuria? Po s'është Kazanova besi, ha. Po kush qen ka ore? Po ky qen ka avokati dashurisë, ha. Flasim për dashurinë. Për dashurinë. Erotikën. Erotikën. Po bra, po flasim. Ha, po bra. Erotikën do ajo. Po ishte për dashurinë familjare, s'kishte ardhur fare. E ndjejm, e shijojm, por nuk e dim se çfarë është. Ç'a kuptimi? Në kuptimin për ta përcaktuar me fjalë, se ne e dim çfarë. Me vepra. Ç'do të thotë? Gjithë se cili e ndjen. Se kuptoj kë. Por me fjalë se thotë dot. Me kallin dhe veprat. Ço do të thotë? Kjo që nga dru fare kjo. Nuk e shpjegojmë dot me fjalë. Ngriu ta ku tregoja me vepra. Ta u ka 3 orë që po i vim vërdall aty, po s'e kupton kresh këto ose bën sikur.